Ka merë qaka. Edhe një raj. Hedhë bukur nga loja aty Mazarin, Maksimov, të përçinarin. E këthen në këmën e ti të favorshmet, majtën këj krosim para zonët, goditja me kokë dhe 2-0! Zhblokohet Nasko Milev, më në fund gol nga i. Dashëm të kalen 3 ndeshje, minuta e 28, super asisti e Ral Çinarit, goli për Nasko Milev.